Përshëndetje të nderuar shikues, po takohemi në terminin e rregullt të emisionit Fakt Plus drejt për drejt këtu në Tribuna Channel. Antarët e Komisionit Parlamentar për Buxhet dhe Financa kanë aprovuar kornizën afatmesme të shpenzimeve për vitin 2018-2020 për Kuvendin e Kosovës. Në këtë plan është paraqitur të ketë rritje të shpenzimeve për pagat dhe mëditjet e deputetëve për periudhën krahasuar me ato të vitit 2017. Kundër rritjes së pagave ka dalë kryetari i Kuvendit Kadri Veseli. Ai ka thënë se është kategorikisht kundër rritjes së pagave për deputetët e Kuvendit, pasi sipas tij fillimisht duhet që qytetarëve të vendit të përmirësohet standardi i jetës. Për këtë temë, por edhe për tema të tjera të ngjashme rreth aktualiteteve politike, ne në studio pas pak do të flasim me deputetin e Lidhjes Demokratike të Kosovës Sadri Ferati, por fillimisht ju ftoj që së bashku të ndjekim një histori të përgatitur nga kolegët nga desku i lajmeve e më pas do rikthehemi në studio me intervistën. Lista serbe ka vendosur që t'i kthehet punës në institucione shtetërore të Kosovës. Deputetet e saj sot kanë marrë pjesë në mbledhjen e kryesisë së kuvendit. Kryetari i listës serbe, Slavko Simić, ka thënë se janë kthyer në institucione dhe do të marrin pjesë edhe në seancën e kuvendit. Këtë ende, për arsye si thotai, për të mbrojtur të drejtat e serbëve në Kosovë. Por Simić ka saktësuar se nuk do ta përkrahin për ligjin për transformimin e FSK-s. Nuk e përkrahim për ligjin për ushtrinë, sepse është në kundërshtim me rezolutën 1244. Nuk dëshirojmë të marrim pjesë në proceset të cilat janë në kundërshtim me rezolutën 1244. Nuk mendoj që është e nevojshme të hyjë në aranzhmente për transformimin e FSK-s. Në ushtri pa mbështetjen e fakturës ndërkombëtare të NATO-s dhe pa ndryshime kushtetuese si dhe pa mbështetjen e paketave. Në kryetari i Kuvendit Kosovës, Javit Haliti, ju është kontrapërgjigjur deklaratave të opozitës që brenda koalicione e qeverisës ka krizë, duke thënë se nuk e ka dëgjuar që ka probleme. Dërsa përkthimin e listës serbe, a i tha se është sukses për parlamentin e Kosovës. Unë nuk kam dëgjuar që ka probleme në mes të koalicionit të natyrës e tillë, si do qoftë është në dorën e atyre që mund t'i thunë, mund të flasin emën partive, në këtë rast është Zoti Mustafa dhe Zoti Veseli, cilë mund të hapin problemin për të shqyrtuar mes të koalicionit dhe nuk jam unë dhe parlamentin nuk është ai që asë kryesia kuvendit që do të shpall prishin e koalicionit në kushtet kër koalicionit është duke funksionuar. Shefi grupit parlamentar televizijet vëdëndozje, Glauk Konjufca, duke fole për mundësin që lista serbë është këthyre për asociacionin, a i tha se nuk e din pazarën e qeveris, por se nëse kjo ndodh, atëra kjo nuk është në regullë. Si mund të funksionoj një qeveri, ku për çdo ditë ki deklarata thumbuse? Del një deputet i koalicionit qeverisës, i thëtë kryeministrit Fmila Zdrum, del presidenti, edhe reagon, thëtë që LDK-ja po i politizën vrasjet politike, pra kemi një rivalitet të çuditshëm mbrana vetë koalicionit qeverisës dhe kjo përna e merë gjithë kohën. Gjatë kësaj jave do të mbahen dy seanca plenare të Kuvendit të Kosovës. Në seancat që do të mbahen të njëjtën, do të shqyrtohen ligjet që kanë mbetur pa shqyrtuar nga seanca e kaluar. Ndërkësaj të premten, do të jetë në renditje çështje të ndryshme, pyetjet parlamentare dhe do të ketë dy interpelanca dhe një debat parlamentar. U rikthyem në studio e si që ju paralajmërova, i ftuar është Sadri Ferati, deputet i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Mirë se vini, zoti Ferati. Mirë se gjë, fundi ftesë. Lajmi i fundit është për rritjen e pagave për deputetet, në fakt rritjen e moditjeve për deputetet. Si e pritet ju këtë lajme, përkrahni ju këtë iniciativë? Edhe për mu ishte një lajmë, pra një informacion nga se këtë ka kalu në një komision tjetër, jo në komisionin ku unë e bëj pjesë, dhe për cilën e nuk e një pas rrasën në bisedojmë, do thotë se cila është pretendimi, pra për rritjet të meditjeve, mbetet me pa, ajo do të procedohet edhe në kuadrë të komisioneve parlamentare, edhe në kuadrë të pra të kuvendit kur vje si propozim. Nuk kam pas rast, nuk kam qenë dëshmitar për asnjë herë i diskutimeve, qoftë në grup parlamentar apo edhe ma gjërë, do thotë për këtë propozim. Mbetet me pa,
Shqojmë. Në anën tjetër, kryetari i kuvendit të reagoj, tha se nuk është nevojshme kjo rritje. Për tani, ka mendimet e ndryshme, ka të drejtë edhe kryetari i kuvendit të ketë mendimin e ti si kur edhe unë dhe të tjerët. Ta unë nuk jemi informum kush e ka vëtu, pra në atë komisiona, kanë qenë deputetet e gjitha partive, apo ka qenë iniciativ veçini deputeti, nuk e kom idejnë se si ka qenë ajo, po si të që tjetë nëse shumica, jo vetëm shumica, por nëse shijet se nuk është e arsyshme, do të kjo rritja atërë shumë letë mund të më zvëtohet. Jo personalisht e për kranit të ketë rritjet më ditjeve. Tani nuk është momentet që unë deklaruan adesha, nuk i kom informacionet, me thonë drejten, po unë nuk bëj pjesë në asë një grupë që ka dhonë iniciativë për këtë rritje, pra unë nuk bëj pjesë në te, po në mbetet me pa cilë është spjegimi, cilë është arsyja, cilë është pretendimi, që njerë po shprehe një rezervë time, ndere sa nuk njoftona për detalët. Një tim tjetër, deputetet e listë sërbe dje u janë këthyër institucionove të Kosovës pas bojkotit prej 6 muajsh. Ata kanë marë pjesë dje dhe në mbledhjen e kryesisë së kuvendit. Cila më ndoni së është arsyeja që pas 6 muajve bojkot ata të kthejnë institucionove në kohën kur po flitet shumë për formimin e ushtrisë? Mund të ketë disa arsyeja, sikur që nështë ma interesante është me diskutu cila ka qenë arsyeja kur ata pra kanë deklaru mungesën, po themi jo bojkoti, po mungesën në kuvend nuk ka qenë asnjë arsye. Fillimisht ka qenë ligji për tërepshin, cilin ata mund nuk e diskutojnë dhe nuk kanë asnjë arsye, sepse ligji për tërepshin është një ligj shumë i mirë, mirë i mendum, dhe nuk pretendon asnjë kategori, larga saj as komunitet, as nacionalitet, mirë për ju dedikohet pasurive të Kosovës, dedikohet kombinatit, ish kombinatit tërepsha, pra tërepshës, punëtorëve, po dhe komuniteteve ku zhvillohet aktivitetin, nga se parashikohet që ata do t'jen përfitus të mëdhej, pra nga këj ligj. Mas të aji pak e patin diskutu edhe këtë ligjin për investime strategjike, po asë njëna nuk është diskutim. Dhe fundi del që atyre kur Beogradi pajtohet, këta edhe mund të kthehen, po edhe jenë në fund të një limiti kohor, nga se brenda 6 muajve, ata kemi pritë që do të kthehen, mi përshqyqojmë sa do të kthejen seriosisht që të bojmë pjesë e punës, apo do të kthejen sa për me përmbush këtë pra pjesën për kuvizimin ligjor që e kanë, dhe më thonë deri në 6 muaj, në mbetet me pa. Mi për ta shënë gjedhet edhe në Serbi, shqyqojmë se për çka lidhet, nështë edhe presionin ndërkomtar e ka bët vetën, e mira është që ata vërtet ishin këthyt, ishin bo pjesë e parlamentit, në njërë që me edhe në kontributin e tyre, si kur edhe gjdo deputet tjetër, tani për tani si kur jenë të kufizume dhe flasin kryesisht kur jenë tema që thirën nemen të mbrojtjes interesit komunitetit sërbë, shumë pak angazhuar në qështit e përgjithshme që janë, dhe më thonë edhe ligjit e përgjithshme dhe qështit e përgjithshme, në mbetet me pa, por lajmi mirë është se ata kanë marë pjesë në kryesi, ta shojmë akoma, unë nuk kom informacion se ata kanë vendosë me marë pjesë në seansa, në mbetet me pa. Por me gjitha të, a duhet lejuar ata të silën në këtë form drejt institucionove të Kosovës? Ne edhe nuk mund t'i pengojmë, pra si ku që nuk mund t'i pengojmë mungesat individuale të deputetve, edhe të pra në këtë rast të një grupi parlamentarë, si që është lista sërbska, nuk mund t'i pengojmë, ata duhet t'i respektojnë për kufizimet ligjore, pra që të mos kalojnë 6 muajin sepse hupin mandatin, nëse dëshojnë me rujt mandatin, po për te i kësaj është mirë gjithmonë mu bo pjesë e punës, edhe mos me kryu gjithmonë situata të bojkoteve, të mungesave, të kundërshtimeve, edhe gjithmonë me pasë e është ndë një beteje shqiptare, sërbë ose Kosovë, sërbi. Nuk i takon se cilit deputet që cilit asisoj. Ne e kemi dialogun që është përzhvillohet, e që është i facilitum edhe nga bashkimi evropian, edhe nga shtetë e bashkuat Amerikës. Pandej, ma shumë duhet ata të ju kthehen për dëshmëriz, ndërsa dialogu ne presim që do të prodhoj efekte pozitive për gjithë shoqinë kosovare, edhe për shqiptare, edhe për sërbë, njërë që edhe vetë Beogradit të letësër rrugën e vetë në integrime, po që gjithë mund sa ma largë tjetë Kosovës, dhe edhe s'duhet të pretendoj Beogradit që do të ketë pra asë një jurisdikcion në bi Kosovën, qovë direkt apo indirekt, duhet shuhen strukturat paralele, duhet implementohen gjitha vendimet që janë, mi po dhe nuk duhet të i bëhet penges asë një ambicje tarshme që Kosovë e ka për gjitha temat që ne tani kemi në prakë që po i diskutojmë, Beogradit shpesh herë
deklaruat se është bashkëpunus dhe do normalizimin e Kosovën, nga ona tjetër angazhohet fuqishëm kundër integrimit të Kosovës në institucionet ndërkombëtare. Dhe kjo sjellje jo e sinqert e Beogradit de facto del pengesë edhe për vetë listën serbske. Megjithatë janë pikrisht deputetët e listës serbe të cilët e penguan tash sa ko formimin e ushtrisë Kosovës nga se duhej 2/3 për ndryshimet kushtetuese. Mendoni se ata do të ndrojnë mendje në këtë drejtim? Unë besoj që ata duhet të jenë vetëdijshëm se Kosova duhet ta ketë ushtrinë. Ne do të provojmë ta bëjmë sipas formës më të mirë, me një bashkëpunim, mundësisht ketë edhe një konsenzus, që edhe ata janë pjesë të ndërtimit të institucioneve, këtë rast një segment të transishëm të shtetit, siç është ushtria, sepse ajo ushtri do të jetë edhe e tyne. Në atë ushtri parashikohet që të ketë edhe pjesëtar, pra jo shqiptar, komunitete jo shumic, duke përfshi edhe vetë serbët, edhe duhet që gjeneratave tyre në të ardhmen, pra të ju krijojnë një kredit se edhe ata kanë qenë ndërtues të këtij shteti, jo vetëm përfitues nga ky shtet. Por nuk çuditemi nëse ata rezistojnë, edhe nëse Beogradi del kundër, herëherë del kundër për shkaqe të opinioneve të branshës, sepse tash janë zgjedhur në Serbi, nganjëherë dalin kundër si shantar, sepse dëshirojnë të përfitojnë diçka, çka atyre nuk ju takon në atë moment. Kështu që realisht shihet që betejë për ndërtimin e shtetit të Kosovës akoma është e vështirë, nuk është e lehtë. Prandaj mbetet në shumicën që më e bëhet gjithë barrën e forcimit të shtetit të Kosovës, që pastaj komunitetet jo shumicë akomodohen dhe në një të ardhmë shpejt ta kuptojnë se ata nuk kanë pas drejt kur kanë penguar zhvillimin e atij shteti prej cilit kërkojnë të drejta edhe ushtrojnë përgjegjësi. Ndërkaq në anën tjetër qeveria ka deklaruar se formimi i asociacionit komunave me shumicë serbe, statuti i saj do të fillojë në kohën kur do të kthehen deputetët e listës serbe. A do duhet të fillonte hartimi këtij statusi përderisa ata janë kundër formimit të ushtrisë dhe vota e tyre është kundër formimit të ushtrisë? Nuk do thotë se do duhet të ndërlidhen këto dy çështje. Ushtria duhet bëhet. Ne po presim që atë ta kemi në konsenzus plot në përmes ndryshimeve kushtetuese, që ta bëjmë matë plot edhe në vetë terminin, më ndelë në vetë kompetencë që do t'i këtë. Por nëse kjo është penges dhe ne hasëm një mirëkuptimin e partnerve, sepse edhe vetë ushtria, pra duhet këtë mbështetjen e tyre, po edhe vetë zhvillimi i ushtrisë pastaj, po edhe integrimi i forcave, pra forcat armatosura në strukturat euroatlantike, nënkupton një ecje të përbashkët bashkë me partnerët. Ndërsa sa i përket asociacionit, natyrisht se në komisionin i cili duhet ta përgatitë pra propozimin për statutin, i cili edhe do të jetë pjesë edhe eventualisht e bashkëpunimit edhe me Brukselin, por njëkohësisht ai statut nuk kuptohet që duhet të jetë në pajtueshmëri të plot me kushtetutën dhe ligjet e Kosovës, por që në atë komision pra udhëhiqet pra nga komuniteti serb dhe nëse serbët, komuniteti serb është në bojkotim, atëherë ai komision nuk do të mund të punojë. Por në momentin që këta kthehen institucione, pra lista serbska, edhe përgjithësi krijohet një bashkëpunim me gjithë themruarit e Komitetit Serb në për këto struktura, në këtë rast për komisionin që duhet ta bëjë propozimin për statutin, atëherë krijohet mundësi që ai statut zhvillohet. Nëse ata bojkotojnë, ai nuk zhvillohet, po jo me fajin ton. Ne e dim se edhe ka qenë drejt kushtetuese para pamjes pakun atisarit, edhe është një pajtueshmëri që të ketë më shumë se një asociacion. Gjithsesi dihet jo çfarë do asociacioni, por asociacion i cili ushtron kompetencat e veta siç parashikohet me kushtetutë edhe me ligje, asociacioni cili ju jep të drejtë, pra aty në përfaqësuese, këtë rast komunave më shumë serbe që të bashkëpunojnë në kuadër të kompetencave që i kanë ato komuna, në mënyrë që të ofrojë shërbime më të mira për qytetarët. Çdo ambicie tjetër, ajo do të jetë pengesë për vetë ata, sepse nivele tjera të qeverisjes përveç se këtij qendror dhe atij lokal nuk kanë Kosovë dhe nuk mund gjejnë asnjë më të vogël hapësirë në kuadër të kushtetutës dhe të ligjit të Kosovës që të ketë ndonjë trup pra ekzekutive dhe legislative, jo se jo. Kështu që nëse ata kthehen, bëhen bashkëpunus, e ndërtojnë statutin konform edhe të gjetërave të gjykatës kushtetuese në raport me parimet të cilat janë propozu, atëra jo do tjetë në interesin e tyre dhe që përveç kësaj
ajo do të jetë mundshme pastaj edhe zhvillimi I gjithë ambicieve të këtij asociacioni çfarë po flasim në interes të shtetarëve për matutje. Ju jeni pro asaj që formimi I ushtrisë të shkohet me ndryshime kushtetuese dhe jo siç është iniciuar nga presidenti Thaçi që të ndrohet misioni. Po të kish pas pajtueshmëri, pra ne jemi që ajo formë, se ajo e para është që propozohet, por unë jam para atë që Kosova duhet ta ketë ushtrinë. Sipas formës me konsenzus dhe me vota në ndryshime kushtetuese, por nëse kjo nuk është e mundshme, dhe shihet se është një rezistent dhe një dashje e Beogradit dhe Komitetit Serb që ta pamundsoj ushtrin, atë duhet gjejmë rrugë tjera, por që ushtria duhet bëhet dhe aftësia mbrojtëse e Kosovës duhet zhvillohet. Por fillimisht duhet bëhet ashtu siç kërkojnë edhe ndërkombëtarët, bashkësia ndërkombëtare që bëhet me ndryshime kushtetuese. Kish me qenë hapi I parë dhe e mira, por unë po besoj edhe partnerët ndërkombëtar, edhe shumica dërmuese shtetarëve të Kosovës e dinë që Kosova duhet të zhvillojë aftësitë veta mbrojtëse. Sepse edhe I shërben stabilitetit në rajon, por edhe eviton çfarëdo frikë qytetarëve në rast të eskalimit apo pretendimit, nga se jo rallëherë ne kemi eskalimin situata, kemi rrezik nga terrorizmi dhe shumë çka tjetër, pra ushtria, forca mbrojtëse e Kosovës I duhet patjetër. Kjo nuk është alternativë. Alternativa është do ta bëjmë me një konsenzus më të gjon dhe me ndryshime kushtetuese apo ta bëjmë me forma tjera nëpërmes ligjeve të tjera, por që nuk ka dilem. Edhe vetë ndërkombëtarët, partnerët të cilët ka shumë na kanë ndihmu dhe falë edhe ndihmës të tyre ne e kemi pra sot shtetin edhe në ndërtim e në forcim të vazhdueshëm, ata nuk janë kundër. Dhe në një moment sikur që presidenti Bush atëherë pa thonë mjaft më Kosova do të bëhet e pavarur, do të vijë edhe momenti tash a është çështje ditëve, a është çështje javëve kur do të thuhet ne ju thrasim bashkëpunim, por nëse Beogradi pra e sabotën edhe don me shantazhu këtë çështje atë do gjenden forma. Por nuk kam dilem që Kosova duhet ta ketë ushtrin. Flasim pak edhe për demarkacionin. A duhet që kjo marrëveshje të shkojë në arbitrazh, në gjykatën e arbitrazhit, pasi që kohëve të fundit po përmendet edhe kjo formë? Tani neve jemi pranë një realiteti që ratifikimi I demarkacionit do të vendosë si kusht për liberalizimin e vizave. Në parim, çfarë do vonese, neve nuk do të na kishte rreziku sepse nuk është betejë për territor në atë pjesë, por është çështje e definimit të drejtës se cili është territori I Kosovës. Tani kemi një komisionin shtetëror që ai e ka bërë këtë propozim dhe këtë marrëveshje, e cila është nënshkruar nga ministri I punëve jashtë dhe ministri I punëve të brendshme, dhe kemi kundërshtimin e ekspertëve, po edhe që pastaj u ka bashkangjitur edhe opozita. Dhe nëse shkohet në arbitrazh e nuk e zgjidh problemin, ne do të mbesim pa vizë. Kjo është halli më I madh që si të siguruan vizat për qytetarët, por nëse ka nevojë kjo çështje që të vazhdohet matutje, dhe zhvillohen akoma matutje, sqarime e shpjegime, e tani kjo është pjesa më e vështirë. Pra, nuk e di a kemi ardhur te situata që demarkacioni o do të votohet o nuk do të votohet. Apo ka diçka të mesme që nuk e pengon liberalizimin e vizave, por vazhdon si temë. Unë këtë tani nuk mund ta them, por po frigona se në rast të mos ratifikimit për një kohë shumë të shpejt, atëherë qytetarët e Kosovës do të mbeten pa liberalizim vizave dhe çka është më e keqja, në rast se humbet pra kjo fazë, atëherë mund të kalohet vite derisa ajo të rikthehet në tavolinën e strukturave evropiane. Kuve të fundit po përmendën shumë edhe zgjedhjet e parakoshme, ndërkaq që liderët e partive po kritikohen se ka nisur fushatën e tyre para elektorale. Aktivitetet partijake janë të përhershme, gjithmonë 366 ditë funksionojnë partitë politike. Tjetra që të liderët edhe autoritetet përgjithësi, njerëzit me përgjithësi kanë nevojë që të takohen me njerëz, qoftë struktura të partive që I takojnë, po apo edhe me qytetarët, mënyrë që aty të shpjegohet se për çka po punohet, sidomos edhe për temat e nxehta që qytetarët dëshirojnë të diskutojnë me liderët. Nga ana tjetër ne edhe ashtu kemi zgjedhje lokale këtë vit, kështu që nuk është çudi që ka filluar fushata, sepse nuk do të shkon poshtë. Pavarësisht çka ndodh me zgjedhjet nacionale, sepse ne kështu ashtu kemi zgjedhje lokale. Unë personalisht nuk jam që të ketë zgjedhje nacionale të ngutshme. Edhe ashtu kemi pas shumë pengesa në arritjen e programit të përbashkët të antarëve të koalicionit që kemi pas. Edhe dihet koalicionet nuk janë kunora, por janë partneritet, janë marrëveshje për partneritete,
marrveshje për programe të caktuara dhe marrveshje për ambicie edhe për suksese të caktuara. Prandaj unë mendoj se ka mbyet akoma shumë pa u përmbush nga programi që është e mundshme, nga ai program, qoftë në zhvillim ekonomik, qoftë në punësime, në integrime, edhe në fushat sektoriale të ministrive. Prandaj mendimi jam është duhet pra të shkohet të zgjedhjet lokale, ndërsa qeveria të mos krijojë këtë vakum, fillimisht me zgjedhje nacionale, pastaj me zgjedhje lokale, sepse kishin pas shumë pasoja. Nëse pra, zgjedhjet do të mbaheshin në maj ose qershor, ashtu siç po flitet, a është e gatshme LDK-ja për këto zgjedhje? Që partitë politike asnjëherë nuk duhet pyetën ai të gatshme, ato janë të gatshme gjithmonë sepse ekzistojnë ato, i kanë strukturat, edhe do të futen sikur të gjithë thjerë në fushatën. Nuk e di cila parti mund të themi se sot do të jetë gatshme dhe cila nuk është e gatshme. Partitë politike ekzistojnë, prandaj në rast se shpallës së zgjedhjeve të gjitha i aktivizojnë kapacitetet edhe themi se ato janë të gatshme. Por unë personalisht jam kundër që ato të mbahen, sepse unë mendoj që mund të sjellin më shumë dëm se sa dobi. Nga ona tjetër, ne po futemi në një praktikë jo të mirë sa harë që dikush nervozohet, ne të kemi zgjedhje është një luks shumë i madh për Kosovën me gjitha sfidat që na presin. Po të listojmë tash, numërojmë se cilat janë punët e mëdha që neve na presin tash, ajo vërtet nuk është vështirë me e bindi konë se hyrja në zgjedhje të jashtëzakonshme, po themi në këtë rast, jashtëzakonshme, kishmi rrit tensione të panevojshme, ndërsa kishmi u harru gjitha të nevojat mëdha që i ka qytetarë. Po nga ona tjetër, duhet edhe të respektoj mandatet. Mandatet jonë 4 vjeqare, me programe 4 vjeqare, me bashkëpunime dhe koalicione të cilat kryojnë pajtushmëri për të njëjtat rezultate. Prandaj është mirë të fokusohemi në zgjedhjet lokale, që ato të jenë sa më kualitative. Kemi thonë shumë për reforma zgjedhore dhe gjithmonë në momentin kur kryhen zgjedhjet flasim për reforma zgjedhore, kur ju ofrohemi zgjedhjeve s'bojmë kurrë për reforma zgjedhore, për pastrimet listave, për shumë çka tjetër. Ton kohën flasim vetëm për zgjedhje të reja nacionale, ndërsa shumë punë që ne kemi, edhe në prag e kemi zgjedhjet lokale, ne nuk bëjmë në drejtim. Kështu që mendimi im është duhet që një herë për gjithmonë të krijohet një stabilitet, qeveria të lejohet punoj punët e veta, parlamenti të bëj punët e veta, ndërsa partitë politike të përgatiten se kemi zgjedhje lokale. Në rast se ne mbajmë zgjedhje kualitative, zgjedhje lokale kualitative, do të jetë edhe një provë që të tjerët do të na shiqojnë se kemi fillu me u pjek, edhe si institucion, edhe si shtet. Zoti Verati, faleminderit shumë që ishit në Fakt Plus. Ishte kënaqësi, faleminderit. Faleminderit shikues të nderuar për vëmendjen tuaj, unë juftoj që edhe më tej të qëndroni me programet e Tribuna Channel. Bashk, miru pafshim.